Atëherë më mbrëmë të gjithëve. Ju përshëndes në emër të Veselit dhe Tyllit. Ju lumshin kam, ditëlindjet mia paqen familjet tuaja. Sot jemi mbledh për ditën e Ajanit. Inshallah bëhet edhe 100 vjeç dajosh. Idris, edhe 100 vjeç nipi. Gëzuar, gëzuar ditëlindjet mia paqen gjithmonë. Dhe 100 vite të ndërë atë bërë.